Lidia Lapi është një nga të rinj që nisi karrierën e saj përmes programit kombëtar të praktikave të punës. Pas diplomimit ajo zhvilloi praktikën dhe sot është e punësuar në Agjencinë Kombëtare të Rinisë. Historia e saj është një nga shembujt e programit, i cili ka hapur sërish aplikimet për të rinjt deri më 16 gusht. Kur aplikova për praktikat e punës në shtator, ka qenë një fazë tranzicioni për mua, mbasi mbarova studimet, nuk kisha eksperiencë në tregun e punës dhe le të themi praktikat më ndihmuan që ta bëja këtë tranzicionin sa më të lehtë dhe ka qenë një eksperiencë nga e cila unë kam mësuar shumë. Dhe kam qenë një nga të përzgjedhurit për të vazhduar më pas me kontratën 1 vjeçare. Ka qenë një eksperiencë shumë e vlefshme për mua, pasi kam mësuar shumë për sa i përket tregut të punës dhe fushën në të cilën unë studioj. Programi, që këtë vit shënon thirrjen e 11, ka patur interes të lartë. Deri më tani janë regjistruar rreth 600 aplikime. Ka qenë një program që ka në fakt punësim konkret. Si që thash, vetëm vitin e kaluar janë punësuar 300 të rinj dhe gjatë tyre viteve janë punësuar 1600 të rinj. Kështu që shifrat janë fakte dhe mendoj që çdo i ri duhet ta provojë një eksperiencë, edhe nëse nuk e sheh vetëm në administrata të jep një shumëllojshmëri bote të ndryshme për të kuptuar se si funksionon, për të kuptuar se si funksionon shteti. Agjencia Kombëtare e Rinisë prezantoi edhe programin EU for Youth, i cili do të mbështesë organizatat rinore me grante deri në 50.000 euro për projekte që nxisin vullnetarizmin, përfshirjen sociale dhe sportin, me fokus të veçantë tek të rinjt në zonat rurale.